jam e së mund, kam bërë këtë operacione, më ka dhënë këtë në Tirana dhe më ka refuzuar këtë aktu, më ka ushërë dhe dokumenta, kam dhe një operacion, nuk jam e mundur me këtë financoj, me banka i kam bërë dhe këtë operacione dhe tira, po ju, me kredi kam marrë 8 milion, kam bërë 7 operacione. Edhe kam dhe një operacion, duhet i kime patitën se nuk qakullon gjakën në tru, edhe ju lutem, këtë e kam bërë, edhe zëmërën e kam bërë, jam pela, edhe jam e një veshë me 4 sudina, jam shumë e sëmurë, nuk jam në gjëndje më që të qakulloj në punë me lekë. Dua nga ju të më jep një tempin, edhe një operacion dua të më ndimoni, nuk mund e më që të edhe pa punë jemi të tërë, me bura, me vajzë, nuk e ndjek do të për shkollë, nuk kam kushtu, jam e sëmurë për vete, edhe nuk punoj do të. Unë dua kempin edhe një operacion, po patët mundësi të mundimoni. Ju lutem, ju lutem. Se kemi zonë? Gjuzele. Vene Gjuzele. I kam dokumentat poshtë, alam i kanë refuzuar. Unë jam pela, 7 operacione, me një veshkë dhe 2 fika dhe në veshka. Zonë Gjuzele, në këtë ditë ka ardhë pas 8 vitesh, po. E premtoj falas, shiko ku jemi. Dhe tani, nuk administron dot as pandemin, as mundet e tjera. Asgjë, asgjë. Sepse paratë e shëndetësisë ja ka quar një grusht i miqve të vet. Prandaj me 25 prill do të votoni që ta ndryshojmë. Normale. Ne t'ju ndihmojmë ju, që ne t'ju ndihmojmë ju, do të bëjmë dy gjëra. E para punës, paratë e shqiptarëve të shkojnë për shëndetësinë e shqiptarëve, për shëndetin e tyre, dhe jo të zhdukën në xhepat e një grushti oligarkësh. Kështu se s'kemi asnjë ndihmë nga shteti, asnjë ndihmë s'më ka dhënë. Dhe së dyti, njerëzit që janë nevojë ekstreme ekonomike, që kanë nevojë për ndihmë ekonomike, që janë me aftësi kufizuara, të marrim atë shumë minimale për të garantuar mbijetesën. Po s'na japin, sa e po skandalmen të ta japë ai separatë shqiptarëve i ka çuar te oligarkët. Me 25 prill votojmë për ta larguar, ta ndryshojmë dhe paratë tuaja do t'i kthejmë për t'ju shërbyer ju. Për kemping, sepse siç është problemi jot, mos kujto se je vetëm ti. Janë qindra, janë mira. Dhe lekët e shtetit duhet të shkojnë për ju, do të shkojnë për ata. Nuk mund të shkojnë në xhepat e oligarkëve. Këtë e ndan vota me 25 prill. Me 25 prill do të keni një qeveri e cila do të ndahet një herë mirë nga këto praktika korruptive që nuk është pengi oligarkëve. Në këtë moment, se taksat ju i paguani. I paguani të gjitha. Këto taksa, marë taksa do t'ju kthehen si shërbime. E në veçanti do t'jetë në vëmendje shëndetësia sepse është në ditën e saj më të zezë. Më keqë se çdo vend tjetër i rajonit. Këtë fjalë t'ja për shtë. Faleminderit. Faleminderit. Dhe gjirokastës. Korda me jo. Kipa për të ndryshim! Kipa për të ndryshim! Kipa për të ndryshim! Kipa për të ndryshim! Pa tjetër, për të nësi. Se unë për grafa të ndo vdeso. Dhe e tosh? E do shohësh, e do gëzosh. A marë që me dretia. Hajde, ne e cim, hajde. Da, shak. Përshëndetje, mirë se u gjej. Mirë se u gjej.
Mirë, mirë, unë e mbaj. A i bjurek, u fanë, kështë e ka pjeku, ka pjeku një bjurek. Shit, të trakë, në kyshu. Si e? Falemdejt, përbashta. Të presim me një shpirt. Falemdejt, jam shumë i lumtur që jam prapë me sysh. Falemdejt. Falemdejt për të pritë me zemër të më ndërsa. Falemdejt shumë. Falemdejt. Lumë doja. Po vjen, po vjen. Po vjen e do t'zi për gjithë shqipa. Falemdejt ju. Mesë u gjenë. Si jeni me shëndet? Anastasin e kemi mjeshtrin e drurit. Po zonja? Me këto drurit. Bashkëqor? Po. Në që se kemi 32 vjetë, 33 vjetë bashkë, në jetë, ashtu jemi dhe në punë. Të pandashëm? Dhe duar artë. Jam i lumtur që jam sot të qytet. Më kam mbushur me gëzim, entuziasmi dhe shpresa njerëzve për ndryshim. Kam ardhur për herë fundit para disa muaj që kam gjetur bosh qytetit, të mërzitur, të në depresion, të braktisur, por sot kanë dashur të presin që me Malia e përmet e këtu në Gjirokastër dhe shoh që ka filluar të ndizet shpresa për ndryshim. Ndryshim do të thotë nderojmë njerëz të punës. Ndryshim do të thotë të çlirojmë nga çdo zgjedhje psiqike, fiskale, financiare, t'ju japim mundësin të gjithë gjirokastrisëve që janë njerëz të punës, e të artit, e të dashurisë për qytetin e tyre, që të punojnë këtu lirisht, dhe mbi të gjitha t'ju japim mundësin që mbani fëmijët tuaj. Që Universiteti Gjirokastër të kthehet njëherë në qendër të fuqishme të trajnimit profesional të rinisë, në fushën turizmit, pse jo në fushën teknologjisë informacionit, dhe këtë pasuri të madhe që është i bashkimi bekimit të Zotit dhe punës gjirokastrisëve, ta kthejmë në mirësi, në mirëqenje, në punësim për të gjithë. Në vend të kësaj mërzie, të këtij depresioni, të kësaj braktisje, kemi prapë gëzim. Gëzim. Shpresoj. Ashtu siç e paq sot në sytë e gjirokastrisëve që më pritën. Kështu që ju garantoj që do bëj gjithçka në këtë drejtim, e në veçanti për të mbështetur ato sektorë që janë domethënës për turizmin, siç është sektori juaj, artizanati ku do mbot subvencionohet. Sepse është një punë e para punës që ruan traditën. Dhe ruajtja traditës nuk është diçka që mësohet thjesht në shkollë, por ka nevojë për përcjellje brez pas brezi. Dhe e dyta. Dhe e dyta është diçka e cila krijon gjëra autentike dhe unike. Po nuk bën me makineri, bën me dorë. Këtu derdhet shpirti njeriu. Gjithë shka në do. Derdhet shpirti njeriu. Dhe po vjen shumë keq që pas 30 vjetë demokraci, akoma ka biznese të paregjistruara.
E diskutuam bashkë. Pasu më ta them edhe një herë tjetër. Sepse nuk ka gjë më të keqe se sa kur i ndan në 90 njerëz. Kur nuk i trajton një sër para ligjit. Kam shumë koleg që kjo shkatron konkurrencën. Në këtë kuptim që janë në këtë profesion, ne nuk do dasim në çmime pa ndershmërisht. Konkurenca është në kapitalizëm, do e pranoj. Po e ndershme. E ndershme. Të parabartë para ligjit konkurrencës. Se imagjinoj, pas 30 vjetësh të paregjistruar, se kam qenë në emigrim, janë kryer me shpresë. Në Greqi kishe? Kam qenë në Greqi. Po. Të dy. Edhe sa jam kryer dhe atje jam mësuar me disa rregulla evropiane tamam. Kam hapur dyqan dhe atje, atje merresham me gjëra të tjera, jo me këto gjëra këtu. Se këtu kemi të bëjmë me turizmin, këtu kemi të bëjmë me gjithë botën. Vizitorët vinë nga gjithë, me kultura të ndryshme, me kërkesa të ndryshme. Dhe unë ja vën në lëvizje nga ana kreative, do të thonë, që të krijojmë edhe ta çojmë edhe traditën, duke bazuar edhe tradita që kemi këtu në Gjirokastër. Se Gjirokastra është e gurit, po është e drurit. Por druri janë gjithë shpirt. Ashtu është. Kështu që kjo konkurrenca pandershme është si periudhë. E vërtet demotivon. Është ekonominë, politikën, mungesa garës. Duhet të kemi garë. Do thoshja si për këtë që janë në pushtet dhe pretendojnë të qëndrojnë akoma. Si për ju, që jeni akoma në opozitë dhe luftoni e pretendojnë të vini në pushtet, për mua, mua më mbajnë krahët e mia, u shdo që të vini, ama unë të shofë kush është më njëri. Ata edhe do të mbështes. Dhe kjo është pikrisht ajo që duam ne nga njerëzit. E para punës të dalin të votojnë se pa votuar nuk dyshon gjë. Në qoftë se populli është mirë nga ana ekonomike, atëherë edhe unë jam mirë këtu në biznesin. Pa diskutim që po. Do siguroj të ardhurat e mia familjare. Pa diskutim që po. Se ato janë kryesoria për mua. Të dilni dhe të votoni masivisht e para. Kjo është kryesoria sepse atë ditë e keni ju fuqinë, ju jeni sovrani, ju vendosni. Atë ditë do vendosni ju për të argumentuar. E keni ju në dorë, askush tjetër. Atë ditë do të vendosni ju. A mund vazhdohet më kështu siç ka qenë 8 vite apo ka ardhur koha për të ndryshuar? Në ndryshimi për cilin ne zotohemi është një plan, nuk jam premtime boshe. Është një plan konkret i cili në veçanti për turizmin është i detajuar. Jemi më të goditur se ne që punojmë me turizmin. Nuk mund të avancojë turizmi në Shqipëri nëse është i braktisur nga shteti dhe shikohet vetëm si frute për t'ia dhënë 2-3 oligarkëve bregdetin dhe për dënë 2-3 koncesione miqve të kryeministit. Turizmi do të zhvillohet atëherë kur qeveria të fillojë të financojë turizëm. Atëherë kur sezoni mos të jetë 2 muaj në breg, po të jetë gjatë gjithë vitit. Atëherë kur Gjirokastra të jetë pjesë e itinerarit turistik. Që dhe ata që vinë për bregdetin ta kenë një ditë apo dy ditë të ndajnë për të ardhur të qytet mrekullueshëm. Dhe kur të vinë këtu të kenë mikpritjen gjirokastrite, të kenë kuzhinën gjirokastrite dhe të kenë artizanatin gjirokastrit në dispozicion. Pra ne kemi një vizion, kemi një plan, kemi vendosmërinë edhe ekspertizën për ta bërë të mundur zbatimin e këtij plani. Na duhet vetëm që të jemi të gjithë bashkë në 25 prill në kutitë e votimit. 8 vite e keni parë vetë si shkoi, tani duhet me votën tuaj të përcaktoni ndryshimin që dëshironi, se unë e di që të gjithë dëshironi, është vota juaj që bën ndryshimin. Dhe unë zotohem, ato plane që i kemi bërë prej muajsh dhe vitesh, do t'i vëmë në zbatim. Prandaj kemi ardhur me premtime boshe. Se premtimet boshi pam 8 vjet kur na çuan. Të njëjtat premtime po i përsërisim tani që erdhi fushata. Ne kemi vite që angazhohemi në hartimin e programeve dhe planeve të punës. Vim tek ju seriozisht dhe të themi këtë marrim përsipër. Nëse nuk e bëjmë, nuk kërkojmë mandat të dytë. Ky duhet të jetë raporti midis qytetarit dhe atij që kërkon votën e qytetarit. Nisoj siç keti raportin me klientin. Nëse ai është i pakënaqur nga produkti, nëse produkti prishet në dorë, apo në qofë sa i të je parat dhe ti nuk je produktin, sigurisht që problemin e këti. Dhe sot kjo është problemin Shqipëri. Është një qeveri e cila ju a ka marrë parat të qytetarve, po s'ju ka dhënë produktin. I ka futur në gjepat e vetë. Kjo është themelore që të ndryshoj në 25 prit. Dhe uroj që si përmarja e vogër e në veçantia artizanati, që do ketë dim të veçan, do ketë subvencione, jo thjesht lehtësime, në Gjirokastër të votojmë masivisht dhe kudo në Shqipëri të votojmë masivisht për ndryshimin me datë 25. Ne ju falenderojmë për të gjitha këto dhe ne kemi thënë, ne kemi shprehur në shumë halka të tjera, në shumë drejtime, në periudhën e dimrit e kemi mbijetesë. Sigur një subvencion i vogël në këtë periudhë
sa të bëhet turizmi gjithë vjetorën Gjirokastër, se fatkesisht është akoma sezonal. Ashtu është. Them sezonal, se veror, në verë, letër. Presin gjithmonë vizitorë nga Saranda, që është në dorën tonë, do ta bëjmë, pastaj, në dorën e shtetit, të ndrojnë shumë gjëra. Dhe unë dhe qeveria do të përgjigjemi, e do vim të japim llogari prapë para jush. Dhe ju do të gjykoni në bazë të zotimeve dhe zbatimit të tyre zotimeve. Ato shpresojmë që gjithçka që premtoni, e angazhoni ta vini në zbatim. Falenderoj nga zemra për mbështetjen. Gjithashtu. Ju uroj shëndet, mbarësi e të gjithë bashkë në sukses për ju. Faleminderit shumë. Sapo vizitova një kolegun tuaj të artizanat të Drurit. Ta shumë vështirë. Ja, vështirë ka qenë kjo fush, po akoma më vështirë. Faktor të tjerë të ndryshëm, ne mundohemi me thonjë. Mos u dorëzoni. Tani. 8 vite ka munguar mbështetja dhe vëmendja, ju garantoj që për artizanatin dhe për turizmin do të ketë vëmendje dhe fondet veçanta. Gjirokastra do të kthehet ashtu siç takon në një pikë shumë të rëndësishme të itinerarit turistik shqiptar, që është një perlë vërtet, që i ka falur Zoti dhe Gjirokastrit të bukuri të jashtëzakonshme, të pakrahasueshme. Ne do të kujdesemi si qeveri dhe si shtet që puna juaj, djersa juaj, prodhoj mirëqenie për ju. Shumë faleminderit. Ju shëndet. Faleminderit. Unë të mbaj. Ne jeni sot themi ne. Jo, është më e pak të ora të vogla, nëse do ta pranonë një dhuratë. Nga këtë dyqan modest. Çfarë është kjo? Është një nga jelekët e veshjes të burrave të Gjirokastër. Burrave të Gjirokastër. Ma bëj provë, ha? Me gjithë se veshin tjetër nuk e kam të harmonizuar me të. Po, të doni mund të veshin. Po, prapë se prapë. Po, bjemi dhe veshin e Gjirokastër dhe këtë. Dhe ja ku është? Dhe është veshje qytetare Gjirokastrit? Veshje qytetare Gjirokastrit. Njëri nga eksilet. Të lumë shinduar, falenderoj shumë për dhuratën. Me 25 prill të gjithë bashkë për ndryshim. Për një Shqipëri. Dhe do t'ju përgjigjemi me një qeverisje që ju shërben vetëm ju. Shumë falenderoj. Falenderoj nga zemra. Falenderoj shumë. Falenderoj. Ну,
Gjyron të në shambja për dhe vatë.
për të mbështetur vazhdimin kulturor dhe artizanale. Dhe çdo euro që do investojmë tek ju do t'i kthehet 10 fish, 100 fish ekonomisë qytetit dhe ekonomisë kombëtare. Kështu që e di që keni kaluar kohë të vështira, po nuk jeni dorëzuar. Mos u dorëzoni deri me 25 prill, me 25 prill të dalim të gjithë masivisht për ndryshimin dhe unë ju garantoj që ndryshimi do të ketë një formë të prekshme. Siç e prekim të punën tënde sot kështu, kështu do të jetë prekshme për këto ndryshime që do të vijnë, sepse do të jetë fare thjesht. Paratë e buxhetit që kanë shkuar në një grush njerëzish do të fillojnë të funksionojnë dhe të japin rezultat për njerëzit e punës dhe për ekonominë e çdo shqiptari. Këtë garantoj. Historia mund të rishikur me kona në Shqipëria dhe ditë të shtira ka gjendruar një rokazë, për në qimë brashë në jetë kulturës në në shpirit në një në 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 një rokazë ka pasur talent dhe në dhe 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 janë pasuri komptare si që fa dhe ju. Ta janë pasuri e kërë reflikto pasuri. Gjenerate pari apo ke këtë dhe mbë Jo, ne kemë mësuar nga dëmarja rizike që ka funksionua në kjo kasë dhe ka gjerë një brez grënca nga gjithë nga 90 gati 90 grënca sot punojnë vetëm 2 apo 3. Dhe problemi më i madh është që brezi i ri nuk e merr mundimin të vitu, sepse nuk do që të jetë shok me hekorallukun. Sepse kjo punë domethënë nuk është punë, është punë që punon që të hash bukë deri këtu kaq. Të mbijetosh. Edhe nuk duan, nuk qaset brezi i ri dhe kjo është një do ketë pasoja për të ardhmen tonë. Kur në Europë është një nga punët më të mirë paguara. Në Europë është një nga punët më të mirë paguara. Dhe do fillojmë me subvencione, por do të kthehemi edhe në shkollë për këtë. Këtë që më dha Eli? Eli. Do të veshë karakteristike e burrave të Gjirokastra. Edhe unë nuk i rezistova të mundimit për ta veshur. Edhe për t'i bërë reklam. Gjirokastres dhe artizanatit Gjirokastrit. Eli ju dha këtë, kurse unë do t'ja këtë Gjirokastrën. Sergjua është një nga datorin që i përdoj tje, këtaj. Edhe në kohë shumë rekord shumë të shpejt, kajtë sa mundëm, po do t'a përfundojmë t'a lyim dhe do t'jo japim për sërisi. Përëndorim në zemë, të meni një copë Gjirokastrë që gjithmonë, edhe në qofë se nuk në kujtoni ju, në që nga këj moment, aty ku do jeri në parlament, ne nuk do t'ju lëmë rehat. Edhe unë të siguroj që jo në parlamentin që veri, po dhe këtu në Gjirokastrë do këthehen, dhe shpresoj këto fjallë që ti kam thënë sot, jam pjesë e një plani, një kam pjesë premtime shboshe, ti mbashmen, sepse kur të vi këtu, duat mi numërosh prapë dhe të më thuash, angazhimet që more, i bërë realitet. Për ndryshe, unë dhe asë kusht tjetër nuk du t'i dalë më për para votuesve. Në qovë se angazhimet që merë nuk i bërë realitet për në 4 viteve, nuk du t'i dalë më për para votuesve. Duhet të kosh falje, e ti kësh në shumë. 8 vjetë ka pasur kjo qeveri, nuk kam përmbushur asë një premtim, për kundës e gjërat kanë shkuar keqe me keqe. Dhe kjo e ka bërë politikën të pabesushme të njerëzve. Politika është mjeti për të zgjidhur problemet, nuk është mjeti për të luftuar me njëri tjetrin. Kjo luftë nuk është luftë që ti jo thjesht të mbijetosh, po të prosperosh si biznes. Është një luftë që ti mbash fëmijët këtu. Është një luftë që të edukosh të arsimosh të rinjtë Gjirokastres me artizanatin. Është një luftë për të betejë është që këtu turizmi të gëlojë. Jo 2 muaj, 3 muaj, po 8 muaj, 10 muaj në vit. Kjo është betejë 25 vjet. Është betejë midis shpresës, besimit dhe ndryshimit nga njëra anë dhe ngjecjes vendumëror. Dhe prandaj unë shoh Gjirokastrën sot në këmbë siç nuk e kam parë asnjëherë në 10 vite. Sepse e di që për shumicën e shqiptarëve ndryshimi ka filluar dhe merr formë me 25 prill. Kjo që me këtë vendosmëri le të bashkohemi gjithë me 25 prill të votojmë se instrument tjetër për të ndryshuar nuk ka dhe pas kësaj të ndërtojmë një politikë e cila e shikon në sy qytetarin dhe i thotë për këto u zotova. Këto që u zotova i bërë dhe qytetarit ta vlerësoj me votë çdo katër vjet. Kështu funksionon në Europë, kështu duhet të funksionojë edhe këtu. Se unë këtë edukim kam, këtë prerje kam. Ti je artist, paske që fëmijë më thot Landi paske filluar, unë jam jurist, jam i edukuar në Europë. Dhe për mua nuk kam mision më të rëndësishëm se ta çoj Shqipërinë të bëjë antare të bejës. Atje ku njerëz si ty mbahen si princa, se janë shumë pak në kuptimin e dinjitetit, në kuptimin e mbështetjes materiale. Rruga më e sigurt është rruga drejt Bashkimit Evropian. Siç e ke parë këto 8 vite, ajo rrugë na është bllokuar, s'është hedhur asnjë hap përpara. Ne do ta çojmë Shqipërinë në Europë. Se në fund ku do t'ja besosh Shqipërinë në Europë? Dikujt që 8 vite se çoi një hap përpara, apo ne që vizat i hoqëm, në NATO e futëm, dhe jemi pjesë, unë jam pjesë atij brezi që është edukuar në Europë dhe e di fare mirë që standardet evropiane dhe integrimi në Bashkimin Evropian është shpëtimi përfundimtar i Gjirokastrës në gjithë qytet.
na japësh mbështetjen dhe do të mbështesim 100% ty të gjithë punonjësit e këtij sektori në Gjirokastër në gjithë Shqipërinë e ta nxjerrim Shqipërinë nga vend numro në rruta ku kanë vetë për të vitë. Baj unë garanti për këtë i dhe. Jo, garanti do t'i ja punë. Ju bashkoni votat. Garancit dhe përgjësia më takon mua. Me që bëra krushim. Se zhënë e kemi nga të rinjë që është edhe e frenzojmë, po dhe na jep shumë shpresë dhe energi. Edhe unë duke qëndruar me Sergio dhe me shokët e Sergio nuk e ndjej domethënë moshën, ndjem aty. Edhe kam shumë shpresë. Dike fare ti. Prandaj shpresë. Rinia, rinia është fytyra e shpresës, fytyra e fitores tonë. Dike fare. Fortëri nga zemra. Kur e punë bashkë, e miru takosh. Sergio, këtu ta mbaroj. Po, po, po. Ne mos e vramon. Kur do mbaroj, ne imagjinojmë. Gjithë të mira. Ti do të kanë të dhënë. Dan di rrobash nuk pa. Se un bon cyclist. Sai. Ho. Na drush.